Triumph Gold për Triumph ose Ver për nderin e verës, kështu më shkurt mund të përshkruhet promovimi në punishtën e verës Aleksandrović. Me rastin e 8 dekadave të verës Triumph që është duke u prodhuar në punishtën bretërore në Oplenac, familia Aleksandrović ka prodhuar verën Triumph Gold. Kjo është përzierja e tre lojeve të ndryshme të verës që qëndrojnë si edhe në prodhimin tradicional në fuqit lisi. E kemi shijuar dhe nuk kanë dilem, medalja ari për shijen bretërore. Pikërisht si që dikure kanë shijuar edhe në viljat bretërore. Një nga destinacionet e shpashmangshme në rrugën e verës për mes Serbis janë vreshtet e Oplencit në vendin Vinçët e Ktopolla, i njohur si pas prodhimit frutash, kurse nga filimi i viteve të 90-ta të shekullit të kaluar, dalohet kjo punishte si pas verës së çmuar. Punishtja e verës Aleksandrović, të cilën për vit vizitojnë 15.000 njerës të dashëruar në verë, përfaqëson modelin e bodrumit të bashkëkohor të verës dhe zhvillimit të ati turizmi. Turistet më parë vizitojnë vreshtet për të mesuar për veçantinë e prodhimi dhe llojet themelore për prodhimin e verës së jashtëzakonshme. Pasaj mund të shohin filmi për historinë e vreshtërisë së zonës së Oplencit dhe pastaj vjen vizita e punishtes. Degustimi është edhe shijimi për shpirt dhe vjen në fundin e këtij turneu turistik. Verët mund të degustohen në mënyrë që vizitorët të marrin përshtypjen për marken Aleksandrović ose të shijojnë në përshtatjen e ushqimit me verën. Boža Aleksandrović, pronari i punishtes, është brezi i katërt në familjen e cila merret me prodhimin e verës. Në disa lokacione ka 75 hektar të vreshteve prej të cileve në nivelin jetor prodohen 300.000 litra të verës në 13 loje, tregon për radio ton Boža Aleksandrović. Sigurisht është koha për diçka të re, për era dhe shije të reja, sepse tregu i botës së vjetër është ngopur nga atë zonë. Këtu kryesisht mendoj për verëra nga Franca dhe Italia. Kërkohet diçka të re, do një zonë të re, era dhe shije të reja dhe këtu e shansi madh për vreshtërinë serbe. Verërat nga Bodrumi Aleksandrović që nga vitet janë në majën e listës së verërave më të famshme serbe. Eksportohet 1/3 të prodhimit, kurse në listën e verërave mund të gjete në restorantet prestigjioze në Londër, Moskë, Petersburg, Zürich dhe Chicago. Me eksportin e shfilluar kur kanë dalë në garën e tregu dhe kanë vendosur që cilësin të krahasojnë me verërat nga bota. Një 10 vjet të fundit në Serbi është ndaluar procesi pastrimit të vreshtëve dhe janë bjellë të reja. Shteti është më i pasur prej 7.000 hektar të vreshtëve të reja, kurse prodhimi i verës së jashtëzakonshme është duke u rritur. 10 vjet më parë, Serbia ka pasur vetëm 2-3 punisht të verës private, kurse sot i ka më shumë se 100. Boža Aleksandrović, që është njërin nga pionirve së prodhimit të verërave në Serbi, dhe me shembullin e vetë tregon që ky është drejtim në të cilin shteti duhet të ecë. Serbia tani ka 15.000 hektra të vjeshtrave, kurse prodhimi nga industrial është kthyer në privat. Të gjithë këto jep mundësitë e reja për promovimin e Serbisë si shtetit të verërave të mira.